Pas një viti e gjysëm të mbylljes për shkak të pandemisë e koronavirusit, klientët e pritën me gëzim rihapjen e klubeve të natës në Britani muajin e kaluar. Rihapja e klubeve të natës ishte pjesë e fazës së fundit të heqjes së kufizimeve të vendosura nga qeveria. Por në të njëjtën ditë kryeministri Boris Johnson lëshoi një paralajmërim. Deri në fund të shtatorit, kur të rinjtë moshës 18 vjeçë sipër do të kenë patur mundësinë të marrin dy dozat e vaksinës, ne do të vendosim që vaksinimi të jetë kusht për hyrjen në klubet e natës dhe në lokalet e tjera me turma të mëdha, tha zoti Johnson. Që nga ajo kohë të gjitha klubet dhe lokalet në të gjithë vendin kanë organizuar ngjarje të shumta. Por ideja e certifikatës së vaksinës tani ka filluar të rrisë shqetësimin për klubet e natës. Shumë prej tyre përfshirë Piano Works tashmë kontrollojnë temperaturën e punonjësve dhe të klientëve para se ata të hynë në lokal. Kamarierët duhet të testohen një herë në javë. Për drejtorin e operacioneve Tristan Mufat, këto masa janë të mjaftueshme dhe certifikata e vaksinës do të diskriminonte klientët e tyre të moshës së re. If we're discriminating against people, you know, diskriminimi i klientëve të moshës së re, pra të themi atyre se nuk mund të futen në lokal, sepse nuk kanë mundur ta bëjnë vaksinën për shkak të moshës së tyre, ose nuk kanë patur mundësinë ta bëjnë atë, bie ndesh me etikën e kompanisë son dhe klubit ton, The Piano Works, thot ai. Dezinfektimi dhe masat e tjera të lidhura me koronavirusin mund t'i kushtojnë deri në 130.000 dollarë në vit vetëm këtij biznesi. Zyrtarët thonë se masat kufizuese përfshirë certifikatën e vaksinës janë një barre re shtesë për këtë industri. Edhe klubi me famë botërore, Fabric, ka shtuar masat sanitare. Drejtori për operacionet i këtij klubi në Londër, Luke Laws, është i shqetësuar nga ndikimi që mund të ketë detyrimi për certifikatën e vaksinimit. How do you check? What's expected of you? Is it... Si do të kontrollohet? Cilat janë pritshmëritë? A do të vlenë certifikatat vetëm në Britani apo edhe në BE dhe në nivel ndërkombëtar? Si do të zbatohet kjo për ata që nuk mund ta bëjnë vaksinën për arsye shëndetësore, por duan të shkojnë në klube nate? Ka shumë gjëra të paqarta, e kuptohet që nuk ka zgjidhje të përkryer për këto çështje, thot ai. Në luftën e tij kundër virusit, një klub tjetër ka zbatuar një strategji të pazakontë, duke e kthyer mjedisin e tij të vallëzimit në qendër vaksinimi. Ngjarja e posaçme një ditore u organizua në klubin Paradise në Londër, një skenë e njohur për komunitetin LGBTQ+. Por një nga kërkesat më urgjente të këtij sektori është sqarimi i detajeve të masës për certifikatën e vaksinës në mënyrë që të bëhen përgatitjet e duhura para se ajo të hyjë në fuqi. Është e qartë se qeveria nuk e kupton mirë industrinë tonë dhe mënyrën se si funksionon ajo. Këto biznese kanë vuajtur shumë gjatë 18 muajve të fundit. Ato ishin të parat që u mbyllën dhe të fundit që u rihapën. Nëse qeveria dëshiron të ndihmojë në nxitjen e rimëkëmbjes sonë ekonomike dhe sociale, ne kemi nevojë për qartësi mbi këto rregulla sa më shpejt që të jetë mundur. Ne kemi nevojë për plane të ullësishme, thot Amy Lame, përgjegjëse për aktivitetet e natës në zyren e kryebashkiakut të Londrës. Sipas të dhënave zyrtare, më shumë se 75% e popullsisë britanike është plotësisht e vaksinuar kundër COVID-19-s, por niveli i vaksinimit në mesin e të rinjve është më i ulët. Vetëm rreth 60% e personave nën 34 vjeç janë plotësisht e vaksinuar. Ritmi i vaksinimit mes të rinjve në Britani është ngadalësuar në javët e fundit. Kjo prirje ka bërë që qeveria britanike të ofrojë stimuj, duke përfshirë pica falas për të bindur të rinjtë që të bëjnë vaksinën kundër koronavirusit.